I shumë kërkuar i la gjiu i cili u prangos 3 ditë më parë në Greqi do të dalë të premte në dy seancat të ndara në gjykatën e janinës, ku pritet i caktohet një masë sigurie për akuzat e ngritur andajti nga autoritetet e shtetit fqinj. Procesi i parë kalive me akuzat e falsifikimit të pasaportës, kundërshtim me dhun të punoj të policis dhe kalim të palitëshm të kufirit të kryera në Greqi. Por pasaj në një seancë të dytë do të zhvillohet në gjukatën e janinës me objekt shqyrtimin e kërkesës së palës shqiptare, për të ekstraduar në Shqipëri. Arsua e qëndrimit të agjiut në Greqi si pas burimeve lidhet me faktin sa i kishte dy antarë të familje së tjatje. 31 vjeqari dyshohet së është atentatori kryesor i gjarjes së një mëdhjet 2017, ku në qendër të qytetit u vran Jurgen Hoxha dhe Zamir Latifi. Agjiut dyshohet se ka qënë edhe autori kryesori plagosjes me pistolet me 25 shtator të 2016 të saj më gjiliut, ku ponë një të njëtën vit, a i ka tentuar që të ekzekutoj edhe nipin e Aldo Bares, Gjullio Shkurti, Në qender të lushtjes, ajo është dëruar nga gjukata e lushtjes me 18 vite burg për vrasje të mbetur në tentativ, dose e cila është në gjukata e lartë, burime nga SPAK kanë bërë me dje se ja kanë për materialet për 31 vjeqarin Ministrisë të Drejtësis, dërsa kjo fundit për mes leder porosis ja ka për shtetit grek. Për masakën e lushtjes, gjukata e posaqme ka dhënë dy burgime të përjetëshme për orges Bilbili dhe Anterio Kaloshin, dërsa është ende në proces, gjyqi për lajër të agion, i cili ishte shpalur në kërkim dërsa jeton në shtetin grek, ku duket se ka kryuar edhe familje. Bashkë me haqiu në momentin e arrestimit në automjet, ndodheshin edhe shtetasit Firdeus Berberi i shpallur në kërkim në 25 qërshor 2022 për një atentat në Pogradec dhe Jurgjin Bajrami, i plagosur në vitin 2021 në një atentat në Athin.